Vedem va da 2-3 të parat. Po ata që kishim... Tjerë nuk i njithë. A i kanë bajtur premtimet e ta që të kanë i dojë sërish për gjiro gatë të mësimet të ne? Në i farmase e kanë bajtur. A për PD-n në tyti është njeri këtë ja, i njofur, i pedagog. Mund të interesohet qik më shumë për... Për në gjë, për qytetin. Besoj. Emrat të rinj që janë ofruar në politikë. Atëherë janë gjithmonë të paprovuar, janë të provohen. Boll të kenë dëshirën e mirë për të ecur vendi përpara, pse jo? Do pështeten mendoni nga njerëzit, nga qytetarët, duke qenë se janë emra të rinj dhe nuk i njohin shumë kush në politikë? Nuk e besoj se do kenë mbështetje. Mbështetja vota do jetë gjithmonë te partia, kështu që. Edhe tek të vjetrit. Ata do kenë vot familjare, shoqërore dhe tyre. Mirë, se kanë ka njëri që kanë dojë këtu. Jo të gjithë. Ata që në interesojnë. Ata që juve ju interesojnë, e kanë bajtur premtimet për të kandiduar sërish? Po. Sa njëke? Po janë tre të partijës socialiste, një dhe dy të opozitës. Ndone se kanë bajtur premtimet për të kandiduar sërish për qartë ndonë? Si që sonë të tjere dhe nuk i kanë bajtit premtimet. Dhe me thonë janë të regor jashtë premtimet dhe jashtë realitetit objektiv. Po përsa i përket kandidatëve të rinj, emra të rinj që janë vendosur në politikë, që janë ofruar së fundi? Ata janë njerëz të shkolluar dhe qytetarët nuk i njohin për momentin, por duhet aktivizuar sa më të rinj. Edhe njerëz të shkolluar të rinj këtu. Që do të japin një shtitje shoqërisë që kemi. Po kush janë? Lajër Dura po është denoncuar në mua është jetim i kapur nga korupcioni. Po, ja bje u denoncimi. Në një tavë me Edi Ramën janë bashkë. Lidhë me korupcionin e Lajërdim, lidhë me korupcionin e gjukatave. Po të tëmë një rast të tjere si ka prëkur. Jemi ne kërësorë, nuk është partia dhe qeveria e që i parë. Kur të votojnë, do të njohin. Sa i njohëmë për deputet? Ata që janë kur vinë e bëjnë, na ne dhe njohëm sa. Mirë në të rritë me këto gjë. Paka shumë, kejmë besim të këte njëzit që zidhe, po ata nuk me punë.